Tirana vjen me procesin e rinovimeve në skuadër teksa është duke menduar për sezonin e ardhshëm. Pas zgjatjes së kontratës me trajnerin Orges Shein dhe futbollistin Filip Najdovski, 26-tier kampionët e vendit kanë blinduar edhe një tjetër lojtar. Bëhet fjalë për mbrojtësin Kristian Toshevski. Vet Tirana konfirmoi rinovimin e kontratës me futbollistin Maqedonas edhe për sezonin e ardhshëm, nëpërmjet një komunikate të publikuar në rrjetet sociale. Sezonin e kaluar Toshevski u aktivizua në 31 ndeshje me Tiranën, duke qenë një siguri për bardhë blut në krahun e djathtë mbrojtjes dhe duke dhënë kontributin e tij në fitimin e titullit kampion të skuadrës kryeqytetëse. Rinovimeve të kontratave të ditëve të fundit të Tirana, në prag të sezonit të ri u shtuar edhe një blerje e re. Ajo ish kapiteni të Teutës Albano Aleksi, që firmosi kontratën me kampionët e Shqipërisë disa ditë më parë.